Tani do të flasim për Krishtlindjen ortodokse që festohet sot nga një pjesë e kishës ortodokse. Por pse festohet më 7 janar, cila është domethënia e kësaj ndarjeje që disa ortodokse festojnë në datën 25 dhjetor, disa në datën 7 janar, dhe do të flasim gjithashtu edhe për festën e djeshme, ditën e ujit të bekuar që u festua nga besimtarët e krishter, cila është domethënia e kësaj feste dhe çfarë nuk kupton hedhja e kryshit në ujë. Do të diskutojmë të gjitha këto çështje me zotin Miron Çako. Faleminderit që jeni në studio, zotin Çako. Fillimisht gëzuar dhe një vit i mbar. Faleminderit, për shumë vjet dhe juve. Shumë kush mund të ketë ngritur pyetjen kur ka dëgjuar lajmet gjatë këtyre ditëve se sot është Krishtlindja ortodokse për një pjesë të ortodoksëve. Pse disa ortodokse festojnë në 25 dhjetor dhe disa ortodokse të tjere festojnë në datën 7 janar Krishtlindjen? Kjo është thjesht çështje kalendarike, do dini se janë dy kalendar që janë masiv, është kalendari julian, i cili ishte kalendar që deri në shekullin e 15 ishte kalendar mbisundues nga perandoria romake dhe pasaj nga shteti që ndorë nga perandoria romake. Këte kishte dhe kisha katholike apostolike, si në lindje dhe në perëndim. Pastaj, në shekullin e 15, dim se doli kalendari Gregorian, kohën e papat Gregorit të 13, a i nga anë astronomike është më i sakt, si kalendar që kemi ne. Dal nga dal ky kalendar u bëm bisundus dhe e morën dhe shumë shtetet tjera si Patriarkana e Konstantinopolit që ishte në Stambol dhe vendet tjera, e mori dhe vendi ynë, në 1912 kanë hyrë te vendi ynë ky kalendar dhe kështu disa kisha morën këtë kalendar. Dhe prandaj dhe Krishtlindja ndryshon, për shumë 25 dhjetor është me kalendarin Grigorian, në datën 6 dhe 7 janar është me kalendarin Julian. Është çështje kalendarike, ndryshojnë 13 ditë dhe për ne krishterë ortodoksë, pavarësisht se duket shumë gjik paradox kjo dy festa njëkohësisht, nuk ka rëndësi dita, po ngjarja që sepse kur hym në shërbesa kishtare, ne hym jashtë kohë dhe hapësire, sepse i drejtohemi Zotit që është jashtë kohë dhe hapësire, dhe këto shërbesa kishtare janë jashtë kohë dhe hapësire, prandaj po të shikosh për shembull me vëmendje shërbesat kishtare, thuhet sot Krishti lindet. Domethënë ne jemi realisht në atë situatë sepse përsëritet brenda kohës dhe hapësirës sonë ajo ngjarje e madhe. Kurse Pashka, për të qenë se është festa më qendrore për gjithë krishterët ortodoks, bëhet me kalendarin julian, të gjitha kishat e kanë edhe të unifikuar Pashkën. Edhe ata që e festojnë Krishtlindjen në 25 dhjetor, po. Edhe ata që e festojnë në 6 janar e kanë të unifikuar Pashkën. Për shembull, për Pashkën flasim. Për Pashkën. Sepse Pashka i mbledh të gjithë se është festa e festave. Për shembull, edhe kisha jon, kisha autoqefale shqiptare që e feston Krishtlindjen me kalendarin Gregorian, Pashkën e feston me kalendarin julian, sepse Pashka matet me kalendarin julian, matet me hënën e plot, një javë mbas hënës plot të ikuinoksit pranverore, gjithmonë mbas festës judaike. Ky është rregulli kanonik të kishën ortodokse për Pashkën. Dhe prandaj Pashka është e njësuar për të gjithë. Por nëse Krishtlindjen e festojnë katolikët dhe ortodoksët e kishës autoqefale shqiptare në datën 25 dhjetor, për Pashkën ndryshon. Katolikët vazhdojnë me kalendarin Gregorian. E masin Pashkën me këtë kalendar. Kurse ne e masim me kalendarin julian, hënor. Është çështje kalendarike. Kisha ortodokse është fleksibël, i mban të dy kalendar, sepse duhet dini se kalendar nuk janë gjëra të shenjta, janë si them manuale që përdoren nga njerëzit për të matur kohën dhe prandaj dhe kisha i përdor. Përdor gjërat që i përdorin njerëzit për shërbesën e saj fetare. Nuk duhet jemi të fiksuar thjesht në data gjëra, sepse ne kemi thënë dhe 25 dhjetor nuk është dita që lindi Krishti, ditë kalendarike. Ishte festa e diellit për paganët. Prandaj dhe kisha u fut brenda konceptit pagan dhe tha që ju nuk do të festoni më festën e diellit, po festën e diellit të drejtësisë, siç thoshte profeti Malakia për Krishtin. Domethënë festoni lindjen e Krishtit. Pra kisha futet brenda kohës dhe hapësirës dhe traditave njerëzore dhe i shenjtëron dhe i çon ato drejt Zotit. Domethënë Krishti lindi vërtet ditën e diellit, ditën e Perëndisë së diellit apo? Po, jo, Krishti vendose Krishtlindja në ditën që kishin paganët për festën e diellit. Po Krishti kur lindi? Nuk është përqendruar kisha në ditë kalendarike, sepse ai mund të ketë lindur në një periudhë tjetër, mendohet në pranverë, në mars-prill, dhe jo në 25 dhjetor që është dimër, domethënë. Do dini edhe këtë muajt e kalendarëve kanë ndryshuar. Për shembull, kisha ortodokse në gjithë lindjen ka pas
datë një, për shumë ne kalendarin kishtare kemi në datë një shtator, që fillon indikti, që kure, data një janar, erdi, ose janar si fillim muaj, erdi me kalendarin Gregorian. Kupton? Prandaj, vim të kaj koncepti që asnjëherë koha nuk është diçka hynore, është diçka e krijuar, dhe ne e përdorim, prandaj nuk duhemi të fiksuar as me datat, as me vitet, por çështja është duhet ta përdorim. E qartë. Për më të pak të njështë herë e parë që e dëgjoj që Kristi nuk ishte lindur në dhjetor, po pas ka lindur në pranverë. Jo, nuk, sepse po të shikojë në ungjitin si pas, Lukaj në thot që barint ishin natën në ara duke kujdesu për baktit e tyre. Natën në mesë dimit nuk mund të rish me bakti, pa sepse, po thuj se Izraeli ka të njithën kosineve, kështu që mendoj që ka qenë një kohë ku njerëzit të rinin dhe jashtë, është kohë pranverë ose vere. Po në Izrael, si e festojnë? O në Jerusalem, në vëndlindjen ku sot, Krishti shumë, lindi, si e sot festojnë? Sot festojnë në Jerusalem, në vëndin ku lindi Krishti, duhet dini se në Betlehem të Judesës kish kushtuar lindjes e Krishtit, dhe aty është dhe shpella ku ka lindur Krishti, që ishte gjysëm shpella, gjysëm kasole, është vëndi ku ishte grashdi, dhe sot festohet lindja e Krishtit. Pra ata e festojnë sot? Po, sot festohet. Por, kjo nuk do thot se ata festojnë lindjen e Krishtit më mirë se ne, ose ne më pak se ata, njësoj është festuar lindja e Krishtit. Ata do të festojnë ujin e bekuar 13 ditë më mbrapa. Janë 7 patriarkana, po më thoshit për para se të fudeshim në bised. Sa nga këto patriarkana e festojnë në datën 25 djetor dhe sa e festojnë? Po, janë disa, për shumë, patriarkana e Konstantinopoli e festojnë me kalendarin Grigorian lindjen e Krishtit se pakëzimin e Krishtit. Romanism, ne si kryepiskopat, kurse patriarkanat e tjera e festojnë me kalendarin Julian. Festojnë datën 6-7. A ndryshon gjë në ceremoninë e festës nga patriarkana në patriarkana apo nga kisha në kishë, për shembull në ceremoninë e meshës apo në mënyrën se si festohet, në detajet e mbajtjes së meshës, ka ndryshime ndër kisha të ndryshme? Shiko, e para një ana liturgjike e kishës është njësoj dhe ana doktrinale është njësoj. Pastaj janë disa tradita, të cilët janë tradita i themin me të vogël, janë me të vogël që do të thonë nuk janë përcaktuese, po janë tradita të zonës, ato mund të futen edhe brenda adhurimit, por nuk ndryshojnë strukturën. Struktura është e njëjtë. Baza liturgjike është e njëjtë për gjitha patriarkatet, për gjitha kishat. Nuk ndryshon edhe ana liturgjike dhe shërbesat. Doktrina po, është e njëta. Pasaj mund kemi tradicionet ndryshme të cilet i apin gjyrat ndryshme. Shiko, kisha ortodokse është si një tuf me lullet të ndryshme, po është një tuf lullet, dhe me thënë, një buqet me i fjallë. Pra ndaj, ajo kam bledhur, unë të thash, kam bledhur gjithë kulturët e popujve dhe i ka shenjtëruar ato duke quar drejt krijusit, drejt që u bë njeri, Isu Krishtit. Dje, ju festuat ditën e ujit të bekuar. Cila është domethënia e ditës ujit të bekuar? Ujë bekuar, si them, vazhdon atmosferën e krishtlindjes. Quhet festa e dritave, sepse Krishti, si them, lindi si një foshnje, perëndia ose biri perëndisë u bë bir njeriu, por a ishte i fshehur për sytë e njerëzve, e pan pak njerëz. Do me thonë, nëna ti që lindi, Josifi, kujdestari, ishin disa magë që erdhen nga lindja, nga Babilonia, ose Persia sotme, dhe ishin disa bari, kaq, dhe nuk u mor vesh se biri i Zotit hyri brenda kozë dhe hapësirës u bë bir njeriu. U prit deri në moshën 30 vjeçë, mosha 30 vjeçë nuk është thjesht një moshë e rastishme, quhet mosha e pjekurisë për izraelitët, dhe në atë moshë Krishti shfaqet në lumin Jordan por t'u pagëzuar nga Johani. Johani ishte pararendës i Krishtit, e kishte dërguar Perëndia për të përgatitur popullin që po vjen Mesia ose Krishti përkthehet në greqisht, që thot i lyer, i vajosur, që ta priste populli, po vjen mbreti. Izraelitë prisin ardhen e një mbreti që ishte në mes qiellit edhe tokës. Dhe ai thot pendoni dhe pagzoni shenjë pendimi, edhe i pagzonte njerëzit në lumin Jordan. Vjen Krishti tani për t'u pagzuar. Krishti nuk kishte mëkat, sepse ai si biri Perëndis në 30 vite nuk kishte bërë asnjë mëkat. Po, pse nuk kishte bërë mëkat, e themi. Sepse ai nuk e para si Perëndia ai nuk ka mëkaton, por si njeri, ai nuk vinte nga fara e Adamit, sepse Krishti lindi pa far burri. Lindi vetëm me elementin gjenetik të gruas. Pra nuk trashëgoi mëkatin së gjyshor që trashëgojmë ne. Plus si njeri ai nuk mëkatoi asnjëherë, kështu që ai shkoi për të pagzuar te Johani, jo si mëkatar,
por që të përuni vetëm për para shërbëtorit, sepse Johani ishte njeri, në Krishti ishte perëndi njeri, dhe në përullësin e ti të shfaqet misteri të trinis. Prandaj, kur pakzua Krishti, Johani dëgjoj një zë që thot, ky është birimi dashur që kam përqyrë zërjatit, dhe shpirti i shenjë në formë pëllumbi që ndrojmë i Krishtin. U shfaq misteri i perëndis triadik, që ne besojmë, që është themeli i besimit krishter, kudo besojmë në i perëndin i qenje hynuar në tri ipostazo, tre persona, ati, biri dhe shpirti i shenjë. Prandaj, në momentin që u pakëzua Krishti, u shfaq misteri i perëndis, dhe quhet festa e dritave e trinisë së shenjtë. Dhe Krishti u pakëzua dhe të shenjtëroj ujrat. Do dini se ujrat janë një nga katër elementet bazik të jetës. Bota është përbër nga katër element, zjarë, ujë, ajër dhe dhe. Shkëm. Këto kombinohen me njëra tjetër dhe kemi atë që shikojmë ne botën fizike dhe universin, edhe trupi ynë është një mikrokozmos që ka të gjithë këto katër element. Por ujë në botë është elementi më me shumicë, 70% më themi është e mbuluar sepse Zoti e ruan botën nga shpërthimi, se bota është një lëmsh i zjarrtë, toka. Dhe jeta doli nga uji. Jo se uji ka veti për të prodhuar jetë, por Zoti e përdori elementin uji për nxjerr jetën. Dhe, por, kur mëkatoi njeriu, Adami dhe Eva, bëri mëkatin fillestar për hangër nga fruti ndaluar, atëre djalli, që është një qënje e korruptuar, një angjë dhirën, mori principatën e njeriu që është bota, që jetojmë ne, dhe hyri në elementin uji, që është elementi bazik dhe rrethon gjithë tokën, dhe helmoi ujrat, me rebelimin e tij, me energjinë e tij negative, duke elmuar gjithë krijesën. Prandaj e krijesa lëngon. Ne shikojmë që krijesa lind, zhvillohet, prishet. Siç ndodhe me ne. Ky është një cikël që neve na e jemi mësuar me këtë na duket i natyrsh, nuk është i natyrsh. Atëherë Zoti vjen dhe hyn në ujëra për të shenjtëruar ujërat, çdo thot, ti largoj frymrat demoniake që banojnë në ujëra, dhe t'i kthej ato ashtu siç ishin para mëkatit, dhe t'na japi ne mundësi që nëpërmjet ujit largojmë demon dhe të shenjtërojmë veten, dhe t'na japi një tjetër mundësi që ta shohim si krijesa do bëhet në ardhmën e dytë të Krishtit, që do jetë një qiell i ri tokë re, pa djall, pa demon, pa mëkat, dhe njeriu do jetë me një rinit të përjetshme. Këtë na jep uji i bekuar. Dhe uji i bekuar është një fakt, është një, si them, mirë thash një fakt që ne e kemi përpara vetes son dhe duhet bëjmë një pyetje, pse nuk prishet ujë i bekuar? Pse ortodoksët nuk e prishet ujë i bekuar? Për shembull, e ke bënë një pyetje vetes tënde? Po pse nuk prishet? Si nuk shkuptim nuk prishet? Nëse ti merr një shishe me ujë të bekuar dhe e lë për një vit atje. Po nuk prishet. Ai është sikur e ke mbushur sot. Merr një shishe tjetër me një ujë të pishëm që marrim ne e blejmë ose nga rrjeti, do ta lësh disa kohë, ai do filloj të vijë herë, gjithaj të bësh i papërdorshëm apo jo? Sepse ujë që nuk lëviz prishet ton. Po pse nuk prishet? Ne nuk e hedhim brenda koncentrat ose krip siç bëjnë disa të tjerë. Por ne hedhim kryqin, që mund të jetë argjent, i bronz, i drujt, ça duash ti, jo vetëm në një en, po hedhim në liçen, hedhim në det, po ti marr këto ujë, kudo që ta marrësh ai nuk prishet, sepse brenda atij ujë qëndron hiri i Zotit, shpirti i shenjtë. Shpirti i shenjtë, po nuk bekojnë të gjithë ujërat? Të gjithë ujërat. Nuk bekojnë të gjitha ujërat dje? Po, të gjithë ujëra, sepse duke bekuar detin... A janë të gjitha ujëra të shenjta nga dje? Po, për ata që beson, po. Sepse... Po pse, kur të gjitha ujërat janë të shenjta, disa ujëra prishen dhe disa jo? Jo, unë thash, në qofë se ti, do marrësh një ujë përshme në një ditë tjetër. A, okay, nuk është data 6 janar. Dhe do ta marrësh atë thjesht për ta ekzaminuar, bëj, unë i them shumë njerëz, bëni këtë eksperiment. Merni dy shishe, bushini me ujë të ndryshëm, një bekuar, një ujë natyral, si që përdojmë ne, dhe vendosin po, dhe si shpjegohet shkencërisht? Sepse shkencërisht, edhe shkencërisht shpjeguar kjo. Është marrë shkencërisht uji që përdojmë ne. Struktura e formulës uji është e prishur. Pra çdo gjë që kemi ne është me deformim. Pra ne shkon drejt dekadencës. Kur është parë me eksperiment, struktura e formulës uji, në bas bekimit, struktura ka qenë perfekte. Për të treguar se struktura rregullohet. Plus ai mban energjitë të shpirtit çejnë. Pra quhet mbajtës hiri dhe kjo nuk e lë të prishet, nuk i lë forcat demoniake të hyjnë atje dhe prandaj ai mbetet në atë risin e jetës. Sepse uji është element bazik edhe simbol i jetës. Çfarë nuk kupton tradita që djem të rinj hidhen për të kapur kryqin në liçene, në dete, në lumenj, në vende me ujë. Po, kjo është një traditë si them që e zbukuron festën, janë ato tradita formave të ndryshme që thamë, por të reguar se kryqi, që është simboli Krishtit, ose shënja e birit njeriut,
hidhet edhe dikush nuk e lë kryqin pa e marë, sepse besimi është personal. Dhe me thënë, Zoti të fton dhe ti du të përgjigjesh personalisht. Pra, është në një farë mënyrë përgjigje ndaj ftesës së Krishtit, e janë i tek mua. Prandaj, ose kush do të vinë mbas me të moj vetën të marë kryqin e ti e të më ndjek pas. Pra, mund t'i japim forma të tilla fetare, po më tepër ajo është një tjetër, një lloj riti, se dikush do ta marrë të kryq, sa ti iki kod në përlum, edhe në një farë mënyrë ai ka një trofe. Kjo nuk do thotë se ai është tani në mënyrë magjike i bekuar dhe aty s'ka për t'i dollë asnjë gjë, ai ka për ndodhur vetëm mirë, shiko. Zoti nuk vepron në mënyrë magjike, Zoti vepron me sinergji. Do të thënë Zoti të fton, të ka vënë një si projekt, zbato projektin që dalësh mirë. Nëse ti nuk zbaton projektin e Zotit, por zbaton porositë dhe nuk ecën ato vullnetin e ti patjetër, edhe kryqin e Krishtit që u kryzu Krishtit ta marrësh nuk ka ndonjë vlerë për ty. Unë falenderoj shumë që ishit në studio dhe bët këtë shpjegim që për shumë kënd mund kishte qenë i paqartë pse ka dy ditë kështu lindjesh.